në kishën Apostull Pavli Shënasti në Durrës, është kremtuar sot e dila e 10 e Lukait. Ndërkohë që edhe pak ditë ndajnë të krishterët ortodoks nga dita e Krishtlindjes, kisha e shenjtë është kujdesur në mënyrë të veçantë që këtë periudhë kreshme dhe para përgatitje t'ju jap informacione, mesazhe të veçanta, si dhe shumë këshilla të vëra e të dobishme për jetën shpirtërore e shoqërore. Kjo diel i kushtohet një mrekullie e cila i ndodhi një gruaje që kishte 18 vjet e krusur. Gjithë këto vite ajo përballet me vështërsitë, mundimin dhe dhimbjen që krijohen tek njeriu nga mundimet dhe dobësitë e trupit. Perëndia i ofron njerëzit ato që bota nuk mund t'i ofrojë, ai i ofroi gruas çlirimin nga çdo dhimbje e mundim. Nëpërmjet kësaj mrekullie, Jezu Krishti i tregoi dhe i dhuroi dashurinë që Perëndia ka për njerëzit, e cila bëhet e prekshme tek njeriu ku ai e shpalos besimin e tij. Kështu kjo e diel për besimtarët ortodoks përçon mesazhin se Perëndia e do njeriu dhe dëshiron shpëtimin e tij. Shenjtëria është një kuror e cila fitohet me lutje, dashuri, lëmosh dhe vërtetësi. Me këto virtyte, të gjithë të krishterët tohen të presin Krishtlindjet.